Të dashur miq, jemi në rubrikën Bima dhe Shëndeti, do të flasim për alergjitë sot. Personat të cilët vuajnë simptomat e alergjisë dhe lënë atë patrajtuar duhet patjetër të na ndjekin për të marrë kurën e duhur nga doktor Ylli Merja. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe doktor. Shëndetje, mirë se ju gjejmë. Jaftë mbar gjithashtu. Dhe faleminderit që jeni gjithmonë i gatshëm për të dhënë këshillat tuaja qytetarëve që mezi e presin ditën e hënë, sepse na shkruajnë vazhdimisht. Këtë le ta quajmë një detyrim për qytetarët tanë. Faleminderit shumë edhe një herë. Në stinën e pranverës, personat të cilët janë alergjik apo personat të cilët kanë një vend pune të caktuar, sigurisht që preken nga alergjitë e ndryshme për shkak të luhatjes së temperaturave, çelje shpërthimit të sythave, poleneve dhe shumë shkaktar të tjerë, por jo vetëm nga klima, nga ambienti i jashtëm. Duam të dim fillimisht që cilat janë simptomat e alergjisë dhe si mund t'i dallojmë ne t'i vëmë në dukje që është alergji dhe jo një viroz apo një grip i zakonshëm i stinës. Po, shpesh herë shenjat mund të ngatërrojnë dhe mund të hutojnë njeriun që ndodhet përballë kësaj patologjie. Pra, nëse do të mendojmë kollë, teshtitje, rrufë, por jo temperaturë, jemi tamam në kuadrin e një alergjie që diçka në trupin tonë ka hyrë dhe ajo zhvillon, si thua, ose ngacmon një reakcion zinxhirë. Në këtë moment, njeriu duhet të bëjë një vetë analizim të trupit të tij, pra të dëgjoj trupin e vetë, por edhe të analizohet, pra çfarë ma shkaktoi këtë. Nëse harrim që ta bëjmë këtë, të jemi të bindur që zgjidhja është shumë e shpejtë. Pra vetëm temperatura e ndan alergji apo virozë dhe grip? Po, nëse është virozë, ka po këto shenja, por ka edhe temperaturë, fillon në rritet 37, 37.5, 38, mund të ullet, rritet për sëri, fillojnë të rjedhin hundët, fillojnë djersitja, jemi pa tjetër në rrugën e virozave. Vetëm të shtitje, një qëllirim, si tu është, i një energjie të brendshme, dhe me këtë trupi që farë bënë, tentojnë të hynë në organizëm, për shëmull qoftë polene, po qoftë edhe mikroorganizma të tjerë. Dhe me të shtitje, me nxjerrje natyrore për klave kështu, organizmi bën një vetë pastrim. Pra është një shenjë që na paralajmëron se diçka e huaj, një agent i huaj, po hynë në trup dhe po e ngacmon atë. Po të jetë një ambient, për shembull, me tymra, me pluhura, me ndotësat të ndryshëm, dhe njeriut i shfaqen këto shenja, bën mirë që të largohet nga ky ambient, ose të marrim masa mbrojtëse, maska e shumë rrallë. Po, ne kemi bërë dhe një përmbledhje për gjithçka që ju na keni rekomanduar për emisionin e sotëm, pra kemi përmbledhur edhe në wall simptomat e alergjisë, pra të shtima të shpeshta, vështirësi në frymarrje, jo se një person do t'i ketë që të gjitha këto, por mund të ndodhi. Për shembull, ky që ka vështirësi në frymarrje, mund të jetë një person që e pickoi një insekt dhe aty fillon që të zhvillohet një reakcion alergjik, i mbyllet, i ngushtojnë shumë rrugët e frymarrjes, me zor merë frym nga hunda. Atëherë, nëse ky person e din veten e vetë që është alergjik nga pickimi, sidomos i bletës, i grezave, kështu me radhë, ai nuk ka kohë që të hallakate, duhet me njëherë me vrapë të shkojë në një urgjencë për të marrë atë ndihmë e duhur. Që shpeshherë vështirësia në frymarrje shoqërohet dhe me rrjedhje hundësh, për shembull. Po, patjetër, patjetër. Po, atëherë, te shtima, rrjedhje hundësh, vështirësi në frymarrje nuk ka të bëjë me këto pickimet nga insektet. Ka të bëjë me përshkallëzimin. Pra, shenja e parë është te shtima. Të shpeshta dhe të pakontroluara. Nëse nuk e kupton, ajo vazhdon që ky reaksion zinxhir të zhvillohet, vazhdojnë ngacmuesi të hyjnë të tjerë në organizëm dhe blokojnë këto rrugët e frymarrjes. Ëndjen në lëkurë ose skuqje në cilat pra, nëse do të kemi parasysh, ka shumë persona të cilët pa dashur për shembull infektojnë këtë konjunktivën, këtë cipën mbështjellëse mbrojtëse të syrit dhe të kapakëve. Kjo skuqje të irritohet, fillon të shpojë sikur kemi rërë në sy për shembull, dhe njerëzit çfarë bëjnë? Fillojnë që ta fërkojnë me duar. Pra, nga një gabim po bën të dytin, pra nuk e ke kuptuar këtë shqetësimin e parë, çon më shumë mikrobe, mikroorganizma në pjesën e syve. Dhe ndosë që në mëngjes me zi hapen sytë pastaj. Ose me zi hapen, ose kur këto mbushen, për shumë me pluhura, me grinë, kështu,
dhe iritimin, është edhe gjatë natës, fillon të na krijojnë disa si kristale të bardha, kështu të cilat ose janë edhe me mukus edhe me kristale, ose janë si të thata. Dhe shumë herë tek fëmijët për shembull ndodh që ajo skuqja e syve na shoqërohet edhe me mos hapjen e këtyre kapakëve të plebrave të syrit, sidomos në mëngjes, derisa ajo pastrohet. Kur pastrohet, pastaj ajo çlirohet. Nuk duhet ta lëmë këtë sy për shembull në këtë gjendje, nëse ne shikojmë që ditën e parë, por më një herë çaj, më pakta një çaj kamomil ose një kamomil kokoçel, ose shtypim një hudhre, thërmojmë pak, mbyllim syt, këto kapak të syve dhe bëjmë një lyrje me hudhrën nga jashtë. Se që është diçka që është krijuar nga duart, pra kemi çuar syve me mikroorganizmat. Me një herë, hudhra e zeron këtë problem. Mund të na ndodhi për shembull që kjo rrjedhja e hundëve mund të shoqërohet me ikoll të shpesht, por pa temperaturë. Pra alergjia në të gjitha rastet, format e shfaqjes nuk ka temperaturë. Nuk kanë temperaturë. Për shembull, mund të futet një person ose nga përvoja, siç na vi në klinik, për shembull. Ka patë raste, siç mund të jenë infermier, siç mund të jenë farmacist, tregojnë të pakujdes që mund të përgatisi ai një pluhur medikamentesh, një antibiotik, një diçka tjetër, dhe tregojnë të pakujdes, ma ai nuk kupton që grimca nga ky lloj antibiotiku shkëputen dhe mund të hyjë në hund, për shembull. Mund të hyjë në rrugët e frymarrjes dhe ky fillon që të marrë doza minimale, por në mënyrë të vazhdueshme. Atëhere, ky dashur pa dashur, ky vet po toksifikohet. Pra, mbushet me një substancë kimike, e cila më vonë, pa tjetër, do harim në një reakcion, në një reagim të trupit. Të trupit, dhe mund të ketë rezistencë ndaj medikamenteve që ka prekur. Pa tjetër, po. Ndërsa këto edemat janë, nëse kemi kështu kruarje, qofte pjesa e fytyrës, për shëmbull, qofte kë molzat e faqeve, kështu, fryhet lëkura, ngrihet, mund të arrim të nëmbyllet një sy, mund të arrim të skuqe dhe të fryhet njëra faqe, ose kështu me radhë. Pra, nëse do t'i shikoj me grafike, me foto, gjithë simptomat e alergjisë, e qartë. Pra, këto janë simptomat që e bëjnë dhe e kthejnë një person alergjik që duhet të ketë patjetër kujdes për ta trajtuar veten. Si e ekzaminojmë? Pra, ndaj kujt jemi alergjik? Se mund mos jemi ndaj mikroorganizmave një personësh, ndaj mykut ose ndaj lagështis, apo ndaj një mikroorganizmi tjetër, ndaj poleneve. Pra, ndahen edhe faktorët. Pra, nëse kemi për shembull teshtitje, kollë, rruthë, rrjedhje hundësh e kështu me radhë, mamaja duhet të shikojë në shtëpi pjesët fundore të mureve, i unë i porosis shumë në klinikë, që këta duhet të jenë të mbrojtur dhe të sigur që nuk kemi të bëjmë me zhvillim e mykesh. Zhvillohet një myk i bardh, ajo candida albicans, të cilat sporet mund të fluturojnë natën në hundë dhe e mbi ngarkojnë, e kontaminojnë njeriun, sidomos fëmijët e vegjël, por nuk përjashohen edhe të rriturit. Kjo është ndër të parat. E dyta, nuk duhet që të krijojmë kështu në një ambient të lagësh, për shembull, ta lajmë dysheme në darkë dhe të vendosim fëmijën për të fjetur, sepse gjithë ato avuj do të lëshojnë, për shembull, dhe këti i rëndojmë frymarrjen. Ose pra, gjithmonë dhe ky pastrim, fal doktor, të bëhet me dritare hapur. Më mirë të bëhet gjatë ditës, me dritare hapur, të aeroset dhe dhoma, dhe fëmija në darkë, për shembull, mund të bëjë një pastrim, një shplarje nga jashtë të fytyrës, me pak ujë të ftohtë. Kjo i bën shumë mirë, jo vetëm në darkë, por në çdo lloj alergjie. Larja e fytyrës me ujin e ftohtë, larja e trupit me ujin e ftohtë është një gjë mrekullueshme. Ose pak ujë me sod. Ul frenon atë shpejtësinë dhe shkallën e agresivitetit të reaksionit zinxhir. Një nga shkaktarët u përmend, kemi dhe shkaktar të tjerë, pra faktorët e riskut për personat që janë të predispozuar për shembull, po ulje e rezistencës së organizmit. Vëmëre shumë nëna, për shembull, ja lajnë duart fëmijëve shpesh, nuk i lënë që të prekin asgjë me duar, që ndrojnë shumë në ambiente sterile, dashur pa dashur, këti fëmijë është ulur rezistenca. Atëherë si mund të bëjmë? Po unë kot ju i këshilloj nga njëherë, a di që keni laje një mollën, vureni në guzhinë, për shumë natë pjatancën, lere dhe një orë dylet, marri dhe noj mikrobe dhe fëmija, sepse, si tu ashtë një shtetë pa ushtri të stërvitur,
është i dozuar. Pra të bëjmë balë, të bëjmë balë edhe... Të di që t'i bëjmë balë edhe një agresion, një smundje. Edhe si kur kyta ketë për shëmbull, si të themi, edhe temperatura, si kur të vejë 38, jo në rast alergjie, po në një tjetër, është mirë lere më lere njëherë 38, nëse e ngrë vetë trupi për të vrarë, lufton vetë trupi smundjen. Ndërsa ekspozimi i shtuar për balë alergjenve të ndryshëm. Të që ju përmëndët për... Nga cmuesit e ndryshëm quen alergjen, ata që e shkaktojnë alergjin. Kjo mund tjetë, për shembul, kanë ardhur shpesh njerëz që punojnë me peshkun, shpohen me halat e tyre, të regojnë të paku i deshëm dhe nuk mendojnë që këto halat mund tjenë të infektuara dhe futi në gjak. Përshqojnë pra mikroorganizmat. Pa tjetër nga këto mikroorganizmat. E këto duke u rritur ajo shkala e toksifikimit, do harri që pa diskutim një dit të japi alergji nga peshku. Atëhere, jo se ky duhet të iki nga puna, ta braktisi. Të përdor doreza ndoshta. Po pa tjetër doreza, por për atë të qka ky ka futur në organizm dhe nuk e di, atëhere ky duhet të marri një detox në mënyrë të vazhdueshme, të bëj një pastrim të gjakut nga këto toksina. Me qëfar detoxin? Për shembul, detoxin a e mund të amari me këtë qajnë që është për këto rrugët e frymëmarjes, mund të përdorim këtë mëllagën e zezë dhe hithrat, sepse këto që të dyja e pastrojnë gjakun, por bëjnë edhe një mrekullit tjetër në organizm. Një ndër nxitësit më kryesorë, në organizm është histamina. Në qovë se kjo, pra, në qovë se kjo, pra kjo është mëllaga e zezë, por nëse histamina e lëmë që të naluhatit brenda një periude kohet të shkurtër në mënyrë të pa kontroluar, mund të mbi ngarkohen këto neurotransmetuesit dhe iritimi i lëkurës e kryerje kështu me radhë rritet me shpejtësi të madhe. Ndërsa, hithra që e ka këtë histamin, që acidin histaminik dhe mëllaga që bën pastrimin, qoftë lulja, qoftë gjethja e kësaj mëllage, janë të mrekullueshme që mund të përdorin që në momentet e para. Mëllaga dhe ithra. Ithra, po. Në dozat të sikur minimale nga një dorë nga se cila, ta marrësh dhe ta përdorësh në formë në një qaj. Doktor, përveç se këtyre simptomave që na përcaktojnë që jemi alergjik, pra, në shfaqen simptoma. Ka mënyrat të tjera për ta diagnostikuar veten? Pra, një analiz gjaku, apo... Po, sigurisht, ndër analizat që mund të bëhen, mund të jenë këto. Për shembull, bëjmë një gjak komplet. Ne e kemi theksuar edhe her tjetër, nëse eozonofilia në analizën e gjaku të del mbi normën, po e quaj, del 6, 7, 8, e këshu me radhë, dhe fëmija ndoshta ka edhe kështu veruka në fytyrë, puçra, kruarje trupi, ky është një tregues që fëmija ka parazit në organizëm. E që lidhje ka kjo me alergjin, me kruarje? Ka një lidhje shumë të rëndësishme, të pandashme, mund themi, sepse ato parazit që janë organizëm, sigurisht, jo, ato defekojnë në trupin e njeriut. Edhe japin kruarje. Dhe trupi i nxjerr këto si mbetje proteinike në pikën më të afërt ku ato janë. Trupi bën atë vetë pastrimin. Kjo mbetje proteinike në atë vënd ku del, hynë në reakcion me lëkurën dhe fillon që trupi të kruhet. Pra, nëse ka këtë shenjë fëmija, mamaja duhet të vëzhgoj edhe në qiknatën. Këto shenja vazhdojnë të shtohen, për shëmbull, kërcet dhëmbët, zbulon robat, bëhet nervoz, ka kruarje nga poshtë. Pra, alergjia është, në këtë rasht, është pasoj, shkaku është parazitin organizëm. Ndërkohë dhe prova tjetër është prova alergjisë që bëhet në lëkurë. Prova të alergjisë, po ajo bëhet në lëkurë, por shumë prinder mund të bëjnë edhe në shtëpi vetë. Për shembull, është fëmija në një ambient që prek bim me duar dhe i shkaktojnë kruarje, irritim të lëkurës. Atëhere, ose e marim do një gjethe nga këto bimet, e shtypim dhe vendosim lëngun e saj mbi lëkurë. Për shëmbull, bëjmë një test, 3-4 bimë në njërin kra, 3-4 në kraun tjetër, dhe vëzhgojmë, nëse këto bimë japin do një skuqje të lëkurës, atëre fëmin duhet të ambrojmë nga këto bimë, mos të lëmë që të afrohet, ndosha jo nga gjitha, po një ose dy.
Pra të përcaktojmë se nga jemi alergjik, nga na vjen shkaku. Nga është shkaku, po. Cili mikroorganizëm, plurat, apo myku në shtëpi, apo në ambientin ku punojmë, se ka njerëz që punojnë në zyra të mbyllura, që kanë shumë dosje, që kanë plur, arkiv. Po, edhe dosjet e arkivave, që... po, kanë shumë kështu. Nuk është zgjidhja ajo që nëse të bën alergji, për shembull, kjo duhet t'i eliminosh të gjitha. Ka shumë, për shembull, që heqin nga lista e produkteve ushqimore një sasi, një numër të madh produktesh, por të mos harojmë që ky produkt që ti ke hequr të lë mangu diçka në organizëm. Pra, duhet të vrarë mendja. Si të bëhet intoleranca ndaj glutenit apo ndaj laktozës dhe duhet të eliminojmë, por gjithsesi... Pra, dakord, ja, intoleranca ndaj glutenit, ose dikush kishë qënë për shëmbull dhe i këshin hequr gjitha frutat e thata. Dhe unë mora, i dhash pak propolis, i dhash gjysmë gram i qumë shblete, dhe i shplam një pako me arra dhe pak stika, ja dhami hëngri asë një alergji. Nuk pati alergji. Pra, ato pa drejtësisht ishin hequr, sepse ky fëmijë shkakun e kishte tek parazitët në organizëm. Në organizëm të cilat patjetër duhet të shifen e të mbikëqyren të gjitha simptomat. Patjetër fëmija duhet të vëzhgohet mirë natën dhe të shikohet. Edhe gjatë ditës si reagon, sjelljen e tij është agresiva apo jo, këtë testitje ne ka, po e quajm kur ndryshon ambientin nga jashtë brenda e kështu me radhë. Tani si do ta trajtojmë një individ që është alergjik në këtë stin? Fillojnë me të shtimat, fillojnë me rjedhjet e hundëve, ajo kolla bezdisëse, ëndja e syve, kruajtja e syve. Pra si ta trajtojmë veten në këto kushte, në këto simptoma? Po, e para kuptohet do identifikohet shkaku. Po e quajm jam në një ambient me lagështirë, mu blokuan hundët ose kam kollë. Nëse kam blokim të hundëve, njerëzit pranë shtëpive të tyre mund të kenë dafinën, mund të kenë ekualipsin, mund të kenë sherebelën, mund të kenë livandot, të cilat mund të marrin për shembull dhe të bëjmë një çaj, një avull. Ky inhalimi do të na ndihmoj për dy gjëra. E para, kjo temperatura e ngrohtë fillon që të qetësoj pak situatën, dhe e dyta, përbërësit fitokimik, këto fitoelementet që ndodhen në gjethet e këtyre bimve, japin një frenim të zhvillimit të reakcionit. Për shembull, unë provova njëherë, po zhvillova një reakcion kimik, hodha brenda të gjethe sherebele, reakcioni u ndërpre. Pra, ky ishte një frenues i mrekullueshëm. Por, po kështu kemi dafinën, kemi ekualipsin, livandu e kështu me radhë. Nëse hundët e një fëmije blokohen, çfar mund të bëjmë? E para, një ose dy pika vaj dafine, e vendosim këtu midis hundës dhe buzës së sipërme, dhe do të vëmëre që hundët me njëherë do të lirojnë në frymarrjen e vetë. Mund të hidhet edhe një pikë në gojë, për shembull, si kur të kemi një fëmijë të vogël, mundet që ne t'i vendosim 2-3 pika vaj dafine këtu dhe vendosim. Masazh të gjoksi. Po patjetër. Ishte mirë dhe për frymarrjen, po sigurisht që po. Dhe unë prandaj theksova që kjo është mirë të pihet, për shembull, fëmijët 1-2 pika në ditë gjithmonë varësi nga mosha. Pastaj 2 herë nga 2 pika në ditë. Më vonë mund të kalojmë edhe një pikë këtu tek hundët dhe kaq puna me dafinën. Qartë. Pra, kemi trajtuar, si pas patologjisë, pra të shtimat me çajin, sepse i kishim vazhdimisht në ekran për t'i ndihmuar edhe duke i komunikuar në studio, por edhe grafikisht në ekran, në mënyrë që t'u vimë sa më tepër personave në ndim. Për të trajtuar të shtimat, do të bëjmë avull me çajin për sinozitit, pra që e gjeni në çdo pikëmerje. Dhe mbas çajit, mund të hedhim në pëllëmbën e dorës, 1 ose 2 pika vaj dafine. Për një fëmijë, për shumë një vjeç, është 2-3 janë të mjaftueshme deri në një pikë. Se pak do i mbetet tek dora, ai avullin do t'i thisë. 1-2 pika propolis, edhe pak ujë për ta zbutur, dhe atë ose ja thithi me hund, ose lagim një garzë dhe ja mbajmë këtu te hunda. Kjo na minimizon largon të shtimat, që janë bezdisëse. Kundër mykut, çaj për mykun, propolis me rigon. Në pamundësi të pasjes së kësaj pakete, për mykun, trumza, rigoni, gjethja e ftojit, gjethja e mushmollës, që mund të përdoren me shumë efektivitet në këtë trajtim, dhe mundet që të bëjmë edhe ndonjë miksim të tyre. Për shembull, janë këto gjethet e mushmollës, mund të marim pak trumës, i përzijim bashkë të dyja, bëjmë pak avull, dhe po nga ky çaj mund të japim
fëmijës ose të rriturit. Kush është me kuptohet, fëmija 100 ml, 200, nërsa i rrituri edhe më tepër. Për puçrat, për kruajtjet, se sprajti puçrave më kujtua nga që ka të efektin qetësues të kruajrjeve. Nëse do të vëmëre që këto edemat në fytyrë, këto kruajrjet janë të shpeshta, qetësohen shumë mirë nëse do të kemi ose lule ake në shtëpi, ose është ajo ekstrakti i helikrisiumit, të cilat janë qetësuese shumë të mira të sistemit nervor dhe të sistemit nervor periferik, por mund të përdoret me shumë efektivitet çaji i kamomilit, çaji i barit të bletës, ose mund të kombinojmë për shembull kamomilin me barin e bletës të dyja së bashku, ose edhe livandon. Këtë ketë nga këto të treja, janë të mrekullueshme. Puçrat mund të lyhen mbas shplarjes edhe me këtë çajin, me pak hudhër, dhe pastaj çfarë mund të ketë nga kremrat, mund t'i vendosim mbi fytyrë. Personat të cilët alergjinë përjetojnë me probleme me frymarrjen krahase dhe ndonjë simptome tjetër, duhet jetë patjetër një kur e tillë, siç e kemi, çaj kolle, propolis me rigon, qep me mjalt dhe hudhra të grira. Atëherë mund të ndalemi pak tek kjo për shembull, përjashtohet rasti i çajit kollës që nëse e ka është i mrekullueshëm, ai çaji kollës 3 gota në ditë dhe propoli sigurisht që mund të hidhen brenda në çaj 10-12 pika për të rritur dhe për fëmijët ndoshta 5-6 pika sipas moshës së tyre, por me shumë rezultat është edhe përdorimi i kësaj recepture. Për shembull, mund të grijim një qep të kuqe së bashku me 10-12 thelpin hudhra, dhe hedhim në të rreth 100 gram mjalt të gështenje, ose dhe mjalt shumë lulesh. Kjo bëhet një përzirje e mrekullueshme, dhe fëmijës mund t'i japim 3 lugë çaj në ditë, para buke, mëngjes drekë darkë, të rriturit mund t'han 2-3 lugë gjelle në ditë. Vëmëre që kemi një pastrim shumë të mirë të rrugëve të frymarrjes, dhe nga dita në ditë, brenda 3-4 ditësh, edhe si kur t'ket sputum, a i vjen duke u paksuar, dhe rrugët e frymarrjes dhe mushkëria pastrohet shumë mirë. Dhe për syt që e shpjeguam dhe mirë është ta theksojmë, ta ritheksojmë personat cilët kanë kruajtje. Pra mund të bëjmë atë kompresën, po. Kompresë me çaj kamomili, lulen e kokoçelit. Po. Pra tamam me atë ngjyrën bojqiellit të syve. Një lugë gjelle kamomil në mund të themi në zin 2 minuta në 1/4 litër ujë. Dhe ajo garza e pastër që futet aty, çaj duhet jetë i ngrohtë, e shtrydhim pak dhe vendosim. Patjetër, dhe ajo si thua dezinfekton komplet këtë pjesën e syve, e megjithëse kapakët ne i mbajmë. Pra bima e kokoçelit në gjendjen e saj të freskët dhe në gjendjen e saj të thatë. Po, antiseptike, pra kamomil dhe çaj kokoçeli për personat cilët kanë probleme me syt dhe besoj se ka efekt të menjëhershëm dhe tek personat që vuajnë nga këto sklepa themineve në gjuhën popullore. Patjetër, po, biles ne ju kemi këshilluar shumë nënave që fëmijës për shembull mbas kompresave mund të mbushim nga një lugë çaj të pastër, kuptohet, i hapim kapak të syve dhe ja hedhim brenda në sy. Ajo bën një shplarje të mrekullueshme. Qartë. Mirë, pra këto ishim simptomat, faktorët e riskut, analizat që mund të kryhet për personat të cilët vuajnë nga alergjia. Në tryez kemi dhe qumshtin e bletës, mbretëreshën e trajtimeve për çdo lloj problematike që kemi përmendur, çdo lloj sëmundje. Si tek fëmijët edhe të rriturit. Të gjitha, pra, kjo si thua, rrit rezistencën e organizmit që mposht sëmundjen. Së dyti, ajo histamina që ne përmendëm për shembull, prishja e balancit të saj në sistemin nervor krijon çoroditje shumë të mëdha. Nganjëherë ajo mund të bëhet, mund ta çojë njeriu në një depresion, mund ta çojë në një fazë tjetër e kështu me radhë. E qumshti i bletës, si thua, nuk bën që nuk na krijon ndonjë kështu përshkallëzim për keq, por ruan, si thua, nivelet normale të histaminës në organizmin e njeriu. Mendimin tuaj, doktor, kemi shpjeguar se si do ta përdorim qumshtin e bletës, si do ta konsumojnë qoftë fëmijët, qoftë të rriturit, sepse është ndoshta një përllogaritje sipas peshës trupore, përzierja me mjalt e të tjerë. Pra, përzieni në 0,5, pra në gjysmë kilogrami mjalt, 10 cc qumësht blete. 10 cc është pikërisht është kjo është 5, mund të hidhen 2 të tilla, po. Atëherë do të përzihet mirë kjo. Dhe bëjmë këtë gjë, mjalti është konservant, nuk e lë që kjo të na prishet. Të prishet, mund të mbahet në frigorifer. E para e dyta mbahet në frigorifer në të freskët. Dhe fëmijës nga kjo përzierje në mëngjes
i japim një lugë kafe. Ndërsa të rriturit mund të marrin nga një lugë çaj në ditë. Atëherë, pse mund të përzihet me mjalt veç asaj anës që kjo ruhet pa humbur vlerat fare? Ky nga mjalti fillon që të marri edhe aminoacidet, po merr edhe disa ëmbëlsues natyral, kuptohet. Dhe mënyra tjetër, poshtë gjuhës. Mënyra tjetër është që poshtë gjuhës, tek një fëmijë për shembu, është mirë që një gram ta ndaj më afërsisht për 4 ditë. Kjo vendoset poshtë gjuhës, mbahet në gojë gati gjysmë minuti deri në një, e kalojmë dhe fëmijës ose të rriturit nuk duhet të japim ushqim për 15-20 minuta. 15-20 minuta që të përthitet nga enzimat po, të proceduara për gjuhës. Pra po ta shohim gjuhën është plot me nëse nuk e dozojnë dot kështu. Është pak e vështirë të vogël për shembull, sa një kokrorizi. Sa një kokrorizi për ta orientuar më mirë poshtë gjuhës së fëmijëve dhe vetëm për të rritur rezistencën e organizmit që ishte edhe një nga shkaktarët e alergjive, por pse jo për të trajtuar të gjitha simptomat që shfaq kjo problematik, nuk quhet sëmundje? Alergji apo nëse është problem i lindur. Këto janë simptoma, si thua, janë para sëmundjes. Po ta lëmë që kjo të përkaloj në një proces më të vështirë, ta agravoj, atëherë sigurisht që kjo shfaq ose na çon në sëmundje të vështira, mund na çojë në një astm bronkiale, mund të na çojë në një ekzem, në një dermatitë. Kalojnë pas dore trajtimit të simptomave. Do të shkëputemi për pak publicitet, më pas do të mirpresim telefonatat tuaja. Mirëmëngjes edhe një herë, ju përshëndesim pas reklamave, kemi diskutuar edhe problematikat të tjera që mund t'i ndajmë live për ju dhe për t'i treguar se si është trajtimi për mes bimve, por këtë moment të ndalemi për të pritur disa shqetësime telefonatat të ndryshme të cilat sigurisht orientohen në rubrikën tonë Bima dhe Shëndeti dhe i drejtohen doktor Yllit. Ndaj derisa të vi telefonata e parë dhe pas bumi i të gjithë telefonatave të tjera, sepse unë e lajmërova, le të bëjmë një përmbledhje të alergjive. Pra, alergji kanë fëmijët, kanë dhe të rriturit. Është alergjia një sëmundje e trashëgueshme? Nuk është e trashëgueshme. Më shumë kjo fitohet gjatë jetës nga ato ngacmuesit, nga ulje e rezistencës, nga e myku që mund të meren, nga parazitet, pra rotull këtyre drejtimeve mund të kërkohet. Pra nëse prindi është alergjik ndaj këtyre, fëmija do më të thotë që do t'je detyrimisht edhe fëmija. Nuk është një sëmundje që, le ta quajmë, nuk është e shërueshme. Këto simptoma janë pa diskutim të neutralizueshme. Po, presim telefonata, doktor, sa po mbërritje para, besoj dhe ju e dëgjuat, mirëserdhët. Alo, përshëndetje. E kemi telefonatën në linjë? Po. Alo, ju dëgjoj, zonjë. Nga telefononi? Jam një zonjë nga Korça. Po? Dua të flasë me doktori. Pa tjetër. Po? Jam një zonjë nga Korça. Po, ju dëgjojmë, zonjë. Na thua e shkurtimisht problemin. Kur bije në gjumë, kur bije në gjumë kam një si jakë. Po? Ke arrit një... Po, angst. Edhe ku ngrihem, në mëngjes. Shfaqet vetëm me shtrëngim gjoksi, apo shoqërohet edhe me çrregullim të pulsit dhe të tensionit dhe me pagjumësi? Ashtu vjen, ashtu vjen. Po. Edhe më bën që të trënkojohet të bëj kështu. Si të bën që sikur hap gojën, apo të vjen si gogësim, apo... I duat të hap gojën edhe nuk duat të flasë, bije nga njërë, nuk duat të flasë, të ja të bëjkë shumë vetëm të rrieve. Po, do të bënte shumë mirë, zonja, të shikonte në qik nivelin e jodit në gjatë. Pra një analizë me pakta minimalia të shë. E para, e dyta, nëse kjo do t'i dali për shëmëll me vlera 0 para, për shumë 0 presje 0.1, 0 presje 0.2 ose 0.1 e këshumë e radhë, përdorimi likopsit këtë aritmin e heqë. Ndërsa, thjesht për angthin që thotë zonja, mund të përdori këtë qaj në barit të bletës, të kombinuar ndoshta me borzilokun. Qajnë që mund të përdori në dark kjo, sepse kësaj në dark i shfaqen këto, mund të apregatisi me qumësht. Për shumë 200 ml qumësht,
Kaj sa ti kapi dora barblete dhe po kështu edhe borzilok nëse do të ketë ose... Për ta qetësuar, ta pipara i gjumit kam shtypjen zonja. Ndërsa, nëse kjo ka tendenzë që si kur hapat gojnë kështu, duhet shikoj dhe i qik nivelin e sheqerit se mund t'i ullet. Qartë, mirë, doktor, flasim me një tjetër telefonat, një tjetër qytetar apo qytetare që kam bëritur, për shëndetje. Për shëndetje, unë jam i zëjna Vlora, do të bëjtë gjithë të doktorit. Pa tjetër. Me para, kam vajzën 32 vjeqe, është në regu ka bërë në liza i gjyra, që se ka në një problem, që ati është pa ushqe që ha drejtë, darka për më gjithë, pa që kam baruar, direkt të ndyqë një kohë e papar si azmatike e se një me. Dhe gjitha është që ka një puqës të këpur për këmbës, i cilon dhe i kruhet. Kure e kruan, ato i bet një puqës në terapiskuar më shkonja dhe referot u e ta i bet 3-4 apo 5 puqëra shumë të vogla. Po, më djojnë qik me kujdesh. Shumë, pashtaj i fillon, rri një muaj dhe pashtaj i fillon prapë. Ne theksuam atë përzirje në qepës me mjaltin e me hudër. Është shumë e mirë që ta bëj zonja këtë për vajzën, ndërsa do parë me shumë kujdes se kjo kola pas ushqimit mund të ketë lidhje me stomakun. Ndoshta shtohet aciditeti në stomak, avujt e tharët gryjen këtë pjesën e laringut aty edhe shkaktojnë kolë. Pra, kjo mund të përdori të kombinuar sepse nuk e di mirë tamam shkakun, pra, qajin e kolës pas ushqimit, me qajin e stomakut. Për shëmbull, do marim 1 litër e gjysëm qaj, për shëmbull, marim gjys pakete nga kjo qaj për stomakun dhe 3 lugjele qaj kole. Ti jemi të bindur që kjo do të aqetsoj kolën dhe e shëron. Si do të pi, do të pi pas? Do të pi 2 gota, 3 gota në ditë, është e mira para buke qaj të jeti ngrotë. Nëse kjo ka lidhje me stomakun, endaj me njëherë këshu. Për shembul, hëngri buk, pas buk e me njëherë merë një gotë ujë, ose një qajtë, po ujë thjesht, merë 1 lugë kafe ose qaj me sot buke, e tretë edhe e pi. Nëse kola u qetsua, do të thotë shkaku ka qenë aciditetin stomakut. Pra, dhe të bëj pra një prov të tilë për ta qetsuar. Mirë, presim tjetër telefonat, sa po kam bëritur. Për shëndetje. Alo, për shëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Ju dëgjojmë. Në Kuçova jam. Po, ju dëgjojmë. Një pyetje kam për doktorin. Kam djalin 34 vjeç. Po. Më ka një kollë të shtim të madhe dhe tenton dhe të vjell kur delë. E ka në fytë këshu. Kjo kolla... Në mjetë të mjetë. Kolla tashti ka filluar apo pothuaj se ka gjatë gjithë dimrit me të? Gjalli ka shumë vite me këte. Mjekime ka marë? Jo, nuk ka marë, na jo të mora doktor. Po, qëfar ka përdorur deri tashti? Po, ben apërfisht në vizit vjetë. Dhe s'ka marë asë një erë trajtim, s'ka bërë asë një loj egzaminimi? Urdo? Nuk ka bërë asë një loj vizite në një... të kënjë mjek ose në ndonjë spital? Jo, nuk ka bërë asë një gjë, jo. Po, atëhere, këtë recetën me këtë qepën, mjaltin e këshu, është shumë mirë të bëj, e para, a i dhëtë të vejtë e kënjë pneumolog, ta shikoj njërë, pa diskutim, ka 10 vite të zonja. Pa tjetër. Nëse të prishet makinave të me njëherë të mekaniku. Po, në të njëtin intensitet 10 vjetë me një kolë është pa një diagnozë, për shumë. Po, atere, të bëj këtë egzaminimin, kjo nuk i bën keqë, kjo qepa me këto përbërsit. Të marja të qajnë e kolës, ndoshta mund të marja dhe në qik të qajnë e mykut, sepse mund të jetë alergjike në këto fazat, që aj mund të aketë për shumë një kolë, alergjike qoftë edhe nga lagështira, nga myku, që myku që nga vjeshta derin pranverë është shumë i pranishëm. Pra, ne flasim në të rësi, por ky është mirë të bëja të vizitën, të përdori dhe këtë qajnë që është qaj për kolë dhe për mykun,
të përdori dhe propolisin e bletës dhe ai është drejt një rrugë zgjidhjeje. Po, gjëja e parë, veprimi i parë është pikërisht vizita tek një pneumolog. Doktor, s'kemi kohë për tjera telefonata, por për çdo pyetje që kanë shikuesit, patjetër mund t'i drejtohen Instagramit Ylli Merja, apo jo ku. Po sigurisht dhe ne do ju kthejmë përgjigje. Ekipi juaj kthen patjetër përgjigje për çdo shqetësim nëse nuk arritet dot të bëni pyetjen ose pastaj do të prisni të ënën e ardhshme ku të kemi një kohë më të rezervuar për ju, për telefonatat e qytetarëve. Ju falenderoj dhe ju uroj ditë dhe javë të mbar. Faleminderit, kënaqësia sigurisht që është edhe jone.